Miss Shqipëria 2014, numri 10, Anisa Petrella. 19-vjeçari Anisa Petrella nga Tirana është vajza më e bukur shqiptare për vitin 2014. Studentja e fizioterapisë është përzgjedhur të mbajë kurorën e Miss Shqipërisë mes 31 konkurrenteve që morën pjesë në këtë edicion të 16 të garës tradicionale. Fasha e shoqëruese së parë ka vajtur 20-vjeçares Kristi Pejo, ndërsa shoqëruesja e dytë e Miss Shqipërisë është pamur vajza nga Shkupi, Sara Ymeri. Nga Galaja Ulqinit në një spektakël që u transmetua drejt për drejt në Vision Plus, në prezantimin Orinda Hutës dhe Zenel Katanës, eventi ndau përgjatë mbrëmjes së të premtes 14 shpina, mes të cilëve edhe Miss Internetin vajzën më të votuar në faqen online të Miss Shqipërisë, Daniela Kasën. Siç organizatorët e Deli Art Association ishin shprehur ditë më parë, mbrëmja finale e Miss Shqipërisë solli në skenën e krijuar Enkas në Kalanë e Ulqinit, edhe të ftuar mes të cilëve emra të njohur këngëtarësh nga të gjitha trevat shqiptare. Edhe juria e përbërë nga 9 personalitete, për herë të parë u përfshi në prezantimin e spektaklit. Miss Shqipëria 2014 nisi rrugëtimin një muaj më parë, ku pas përzgjedhjes së finalistëve, vajzat u votuan në disa nga zonat më të bukura të Shqipërisë e përtej kufive gjeografike me qëllim promovimin e turizmit. Kjo ishte era e parë që një garë e tillë bëi në një qytet i cili pavarësisht se flet shqip, ndodhet jashtë kufive të Shqipërisë.